Superliga ka hyrë në një fazë deçizive ku çdo javë përcakton shumë për objektivat. Pas ndeshjeve të ditës së shtunën ajo rikthehet të mërkurën me javën e 22, ku spikasin ndeshjet mes Kukësit dhe Laçit, por edhe Teuta-Vllaznia. Kukësi të premten u nda në barazim me Teutën dhe nuk ka asnjë mundësi shpërdorimi ndaj Laçit me qëllim kualifikimin në Kupat e Europës. Por nga ana tjetër Laçi që barazoi me Partizanin dhe mban vendin e tretë synon titullin kampion. Përballja tjetër mes Teutës dhe Vllaznis është një test i rëndësishëm për shkodranët kryesues me 3 pikë më shumë se Partizani, që javët e fundit kanë humbur shumë terren. Vllaznia duhet të fitojë me patjetër, por edhe dursakët kanë pretendimet e tyre për titullin në një kohë kur llogariti mbajnë bindshëm në lojë. Sa kaq Partizani pas ndalesës me Laçin, të mërkurën u thon në Fier për të përballur me Apolonin, e cila kërkon të mbijetojë. Të kuqt duken të inatosur dhe sipas Real Çinarit duhet fituar me patjetër, pavarësisht se Apolonia është një ekip i lehtë, vetëm në letër. E lehtë, ashtu siç e tha edhe ti, e lehtë në letër, por ne do përgatitemi, kemi pak kohë, por do përgatitemi maksimum që të marrim, që të shkojmë atje dhe të marrim 3 pikë. Tirana pas fitores me Vllaznin synon vazhdimsin edhe me Bylisin. Fitoria është opsioni vetëm në një kohë kur objektivat minimal janë Kupat e Europës. Ndeshja tjetër është ajo me Skënderbeu dhe Kastriotit në Korçë.